këto momente dhe rikthehemi sërish me të tjera zhvillime. Kështu që nga ana ime do të jetë gjithmonë kërkesë sistematike dhe insistuese që nga ana e autoriteteve, në këtë rast zonjës Nikolli, kryetarja e kuvendit, të garantoj zhvillimin efektiv, fizik, të veprimtarisë së Komisionit të Reformës Zgjedhore. Gjithsesi, jemi në këto kushte, më duhet të them diçka edhe lidhur me pjesëmarrjen tonë. Unë i qëndroj gjithmonë, ne i qëndrojmë gjithmonë, deputetët e Partisë Demokratike i qëndrojmë gjithmonë qëndrimit sipas rregullores që mbledhjet e komisionit, e komisioneve, jo vetëm këtij, po çdo lloj komisioni, do duhet të zhvillohen në mënyrë fizike. Ai është parlamenti jo një grupi, jo i disa deputetëve, jo i majorancës, po i të gjithë deputetëve të cilët kanë të drejtën të shprehin aty opinionet, mendimin e tyre. Mbi të gjitha është parlamenti i shqiptarëve të cilët kanë të drejtën për të informuar sipas mënyrës klasike se si zhvillohet parlamenti. Gjithsesi, midis kësaj konsiderate dhe konsideratës tjetër që unë jam dakord në këtë rast, që ka një interes më të lartë për ecjen për para të Komisionit të Reformës Zgjedhore, prevalon ky i dyti. Ndaj për këtë arsye, së bashku me kolegët e mi, përfaqësues të Partisë Demokratike në Komisionin e Reformës Zgjedhore, marrim pjesë edhe në zhvillimin e kësaj mbledhje të radhës të Komisionit të Reformës Zgjedhore. Ndaj, sot jemi prezent, së bashku me mua, në cilësinë e bashkëkryetarit, edhe zoti Çollaku, si antar i përhershëm i këtij komisioni, e duke qenë se deri në këto momente antar të tjerë, të cilët janë nën titullin e caktuar të Partisë Demokratike, nuk e kanë gjetur të udhës të marrin pjesë, janë edhe zonja Eralda Tase Bano dhe zoti Seladin Jakuplari si përfaqësues të Partisë Demokratike. Lidhur me atë çështje që ju e prekët më parë, shumë shkurt do doja ta thoja, unë ky është një komision i kërkuar nga Partia Demokratike, po e vërtet, 2 vite më parë, ishte një kërkesë insistuese e jona. Dhe sipas traditës më të mirë, dhe jo vetëm sipas traditës më të mirë, por sipas një interesi që reforma zgjedhore të gëzoj legitimitet të plot, të përfaqësuar janë të gjitha partitë politike. Ishte përfaqësuar aty Partia Liris, është përfaqësuar aty PDU-ja, është përfaqësuar aty Partia Republikane, jetë është përfaqësuar edhe Partia Demokratike, po doni ju me të gjitha rrymat apo flukset që përmbahen faktën në këtë situatë të zhvillimeve të Partisë Demokratike. E në këto kushte, të paktën në aspektin e përfaqësimit, çdo kush është i përfaqësuar. Detyrimi tjetër është që kjo reformë do duhet të gëzoj legitimitetin publik. Dhe legitimitet publik, të paktën sipas opinionit ton, është që të adresojmë të gjitha rekomandimet e OSBE Odirit të përsëritura në disa episode elektorale, të fundit ishin ato të 2023-shit në zgjedhjet lokale, a gjera ato të 2021-shit zgjedhjet e përgjithshme, dhe veç kësaj, edhe të vendimeve të gjykatës kushtetuese, paku 3 vendime, të cilat e bëjnë të detyrueshme ndërhyrjen konstruktive të parlamentit për të mbushur vakumin ligjor. Ndaj në këto kushte, paraq sa përgjegjësi kemi si përfaqësues të Partisë Demokratike, dhe dua të bëj me dije këtu që mbaj përgjegjësi dhe përfaqësi bashkë me kolegët e mi që ne përfaqësojmë një pjesë të konstelacionit opozitar, pa marrë përsipër të përfaqësoj atë se çfarë janë idet, se cilat janë interesat, se cilat janë pikpamjet e partive të tjera, po doni ju dhe të rrymave dhe flukseve të tjera, më besoj që kjo mënyrë është një mënyrë, ndoshta jo optimale, por mjaftueshmërisht e kënaqshme, që si pas vendimit të kuvendit, se cila parti ka të drejtë të propozoj draft amendamente për kodin zgjedhor, është një mënyrë e tillë që e garanton këtë gjithë përfshirje. Sigurisht ne kemi detyrimin që jo vetëm mes nesh, por mbi gjitha për publikun shqiptar, ta bëjmë dije
se cilat janë idet, cilat janë draftet, dhe cilat janë pikpamje tona politike dhe juridike mbi atë se si do duhet jetë kodi zgjedhor e mbi gjitha zgjedhjet e pritshme mbi 2025 apo atëherë kur ato do të jenë. Nda kjo ishte konsiderata e parë, përsa i përket konsideratës tjetër, për të futur edhe në zhvillimin normal dhe teknik të Komisionit të Reformës Zgjedhore, po, ne kemi rënë dakord dhe kemi propozuar të gjithë antarëve të Komisionit edhe për një kalendar pune i cili mban parasysh edhe segmentin kohor të kovazhdimit të Komisionit të Reformës, e sigurisht ka aty brënda të ndara dhe me lejen tuaj koleg po bëj të ditur, besoj ju jeni njohur nga sekretaria e komisionit, që ky kalendar daton nga data 20 janar, kjo për arsye sepse ishte lënë mbledhja e komisionit një javë më parë dhe përfundon në datën 25 mars. E ndar në këto kategori. Pika e parë janë seancat dëgjimore me parti politike, me OIF vendase dhe organizma ndërkombëtar në Shqipëri, pra një proces konsultimi i gjerë nga të gjithë aktorët dhe faktorët politik dhe jo vetëm. Pjesa e dytë do të jetë ajo që ka të bëjë me përgatitjen nga ana e ekspertëve të Komisionit të Reformës Zgjedhore, që daton nga data 1 shkur deri në 29 shkur. E treta do të ishte përgatitja dhe shqyrtimi i propozimeve në lidhje me çështjet konkrete nga data 1 mars dhe 15 mars. Dhe katërta, faza e fundit, faza finale, do të ishte hartimi i draftit të konsoliduar të projekt ligjit për disa shtesa dhe ndryshime në Kodin Zgjedhor të Republikës Shqipërisë. Ndaj në këtë situatë, përsa kohë që nuk kemi pasur, po themi ndonjë sugjerim, i vetmi sugjerim mund ta kem unë, pres më së ndaj që edhe bashkëkryetari po dhe antarët e tjerë të komisionit të mund të japin sugjerimet e tyre, që ky kalendar të pësoj vetëm një ndryshim, ndryshimi vetëm është spostimi me një javë i secilës për këtyre datave si pas kësaj strukture të kalendarit, dhe më pas nga ky moment e mëtej të vazhdojmë në mënyrë intensive për zbatimin e këtij kalendari për të arritur në fund pastaj edhe për diskutimin final të gjitha propozimeve dhe ideve. E fundit, kujtoj, jo thjesht për antarët e komisionit të cilët janë në dieni, por edhe për publikun e gjerë dhe për gjithë ata të cilët janë të interesuar, që në zbatim të vendimit të kuvendit për ngritjen e komisionit, nga ana e Partisë Demokratike janë depozituar projekt amendamentet, draft amendamentet, për se cilën nga çështjet që si pas opinionit ton, adresojnë të gjitha rekomandimet e OSB Odirit nga një ran, por edhe vendimet e gjykatës kushtetuese. Janë depozituar paketa e parë, nëse ju kujtohet, që para zgjedhjeve lokale, sepse ju mbani mend që në atë kohë, ky komision vendosi që si hap të parë të bënte një plotësim të kodit zgjedhor që i dedikohej zgjedhjeve lokale të vitit 2023, e më pas, si që ram dakord, do të vazhdoj me ndryshimet e kodit zgjedhor për zgjedhjet e përgjithshme. Sot që flasim, që prej datës 15 nëntor të vitit të kaluar, është depozituar seti i plot i amendamenteve të paraqitura prej nesh, të bëra publike tashmë, dhe të konkluduara edhe me çështjet kryesore, lista e hapur, Shqipëria një zonë, votimi i numërimit elektronik dhe votimi për diasporën. Gjithsesi, ky është opinioni ynë, është pikpamja jonë, jemi të hapur që gjithë secili nga antarët, sipas rregullave të vendimit, të mund të ofrojë të gjithë propozimet e veta, ti diskutojmë, ti shqyrtojmë e mundësisht të arrijmë pasandaj edhe një konkluzion të përbashkët. Nda kjo ishte ajo çfarë do doja të thosha në këtë mbledhje të radhës të Komisionit të Reformës. Nëse ndonjë nga kolegët ka diçka për të thënë, mund të ecë. Zoti Alibeaj, unë nuk dua ta zgjas, një koment vogël dua ta bëj në lidhje me ato që that, me qenë se edhe që një shqetësim që del pak a shumë jashtë asaj agjende për cilën jemi mbledhur, është vërtet që mbledhja fizike është jashtëzakonisht
e përshtatshme dhe të gjithë do ta dëshironim, aq më tepër që kemi të bëjmë me konsultime me PAL. Por besoj që do të ishte pavend, dhe nuk e kam të për debat, lutem mos më keq kupton, nuk dua ta. Është pavend që ti vjet faji administratës kuvendit ku deputetët me drejta plota, të cilat hynë në salla ku i takon të jenë, vendosin të bëjnë akte vandale apo të dalin jashtë sjelljes normale të etikës kuvendit. Natyrshëm, ndryshimet e reja rregulloren e kuvendit ka parashikuar masa për këta deputet dhe disa masa janë marrë, por nuk mund parashikohet dhe të parandalohet çdo lloj akti kur vihet me atë qëllim për të prishur mbledhjen me çdo kusht. Kështu që në këtë pikpamje besoj se nuk ka çfarë bën administrata kuvendit, se administrata kuvendit nuk bëhet policë aty të menaxhojë mbledhjet mes deputetëve. Pikrisht, unë e them këtë, kemi vajtur në variantin, kemi shkuar në variantin online, sepse e kemi të pamundur, sepse vetë deputetët nuk respektojnë etikën normale të komunikimit brenda një komisioni. Varianti online është pikrisht mënyra alternative për ta zgjidhur këtë problem. Por jo e dëshiruar, jo e preferuar ajon, dhe besoj edhe juaj edhe gjithë tjerëve. Kështu që për këtë e kisha, por nuk dua me mirë kuptim mos bëjmë debat për këtë se nuk është se ka ndonjë vlerë. Unë besoj që tash nëse ndonjë nga kolegët ka ndonjë mendim, ndonjë sugjerim lidhje me agjendën që kemi paraqitur, pra me kalendarin e punimeve, është i kalendari ngjeshur, sepse edhe e tillësh periudha dhe afati i këtij komisioni i tillësh. Unë edhe me lejen e zotit Alibeaj, nëse ka ndonjë koleg në një mendim, në një sugjerim, në lidhje me çka thon këtu, kemi të hapur të dëgjojmë. Atëre, me qënë se nuk ka dhe për para se të kalujem në votimin e kësaj agende, duhet ju bëjmë dije që nga sekretaria komisionit dhe nga ekspertët e kuvendit, që janë prakti komisioni, do t'ju shpërndajnë edhe mendimet e ardhura nga organizata dhe partitë ndryshme, të cilat i kam paraqitur ato në këtë komision, dhe kjo është për të pasur një njohje paraprake dhe një informacion paraprake që kur të dëgjojmë, kur jemi në seansa dëgjimore, edhe na ndihmojnë për pyetjet, po dhe të qartësohemi në lidhje me objektin e diskutime që do kemi në atë ditë që do e përcaktojmë. Dhe mendoj që në ditën e vijim, pasi ta votojmë këtë agjend, ne do të njoftojmë edhe mbledhjen tjetër të radhës për të përfshirë të gjithë aktorët, pasi aktorët të nxjerrë administrata, aktorët që kanë qenë gjithmonë palë e reformës zgjedhore, apo dhe të tjerë që bashkëkryetari apo ndonjë nga anëtarët sugjeron që duhet të përfshihen në seancat dëgjimore konsultative në lidhje me procesin e sapo filluar. Kështu që nëse nuk ka një kundërshti, unë them të kalojmë në votim dhe ju lutem kolegëve të dalin në kamera sepse e tillë është procesi i votimit. Vetëm për procesin e votimit, meqenëse këtu majoranca është, pra e ka legitimitet të plot numerik komisioni për ta miratuar kalendarin. Atëherë jemi dakord me miratimin e kalendarit? Pra të gjithë jemi dakord, me shumicë votash kjo kalon, dhe në ditën e vijim, bashkë me bashkëkryetarin, do t'ju njoftojmë mbledhjen e radhës pasi të kemi dakordsuar paga shumë atë që tham, pra listën e organizatave dhe partive politike. Po, zoti Alibeaj, unë përfundova, ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen dhe angazhimin tuaj. Edhe një të fundit. Sigurisht ju me të drejtë e thatë që do tjetë administrata ajo e cila do të përcaktoj edhe listën e plot si pas traditës se komisionit të partive politike, të OJF-ve vendase dhe organizmave ndërkomtar, dhe do duhet ja bëjmë me di edhe administrata do duhet të ketë parasysh që gjatë kësaj kohe, çdo organizat tjetër që nuk është në listën e depozituar, pra në administratës kuvendit, e cila do të shprehte dëshirën për të qenë pjesë, për të dëgjuar, për të sjellë propozime, do të themi konstruktive lidhur me reformën zgjedhore, të jetë e mirëpritur dhe pranë administratës apo pranë bashkëqytetarëve, paraqes dhe kërkesën e vet, në bazë të cilave ne të përcaktojmë edhe të gjithë kalendarin edhe të seancave dëgjimore, kështu që për të dhënë edhe një shembull, jo shembull, por model se si do duhet të jetë gjithë përfshirës së paku ky komision, veprimtaria e këtij komisioni, të krijojmë edhe këtë lloj mundësie për të gjithë ata trupa juridike, organizatave, do të themi të shoqërisë civile,
apo organizata ndërkombëtare që kanë këtë dëshirë të mund të marrin pjesë, të kenë të drejtën dhe t'ja garantojmë këtë mundësi për të shprehur dhe për të dhënë të gjitha objeksionet e tyre mbi atë se çfarë do duhet të jetë një reformë zgjedhore e të gjithë shqiptarëve mbi gjitha para se të jetë e vetëm e partive politike. Ndaj, mësoj kjo është një gjë që administrata duhet ta ketë parasysh dhe të mund të jetë e gatshme në çdo rast si paraqes çfarë do lloj do të jeni nevojë apo kërkesë nga të tjerë aktorë. Kjo ishte. Faleminderit, atëherë ju uroj një ditë të mbarë dhe ju falenderoj për këtë pjesëmarrje online të kësaj mbledhje. Faleminderit shumë.